Sot me rastin e shënimit të 22 vjetorit të betejës së Kabashit dhe për shkak të rrethanave të krijuar për faktin e pandemisë, ky përvjetor filloi me homazhe tek lapidari në Korish, e më vonë me homazhe vazhdoi në varrezat e dëshmorëve në Landovicë. Në Landovicë morën pjesë familjet e dëshmorëve, shoqatat e dalë nga lufta dhe kryetari i komunës së Prizrenit Mytaher Haskuka me stafin e tij, drejtor të ekzekutivit dhe të tjerë. Kurse ishin edhe dega PDK-s, AK-s dhe subjekte tjera politike për të nderuar njërën nga betejat më të lavdishme të luftës për liri. Kryetari Haskuka tha se sot jemi në këtë përvjetor për të nderuar tre dëshmorët e rënë në këtë betejë dhe sot me rastin e 22 vjetorit të luftës, ne nderojmë të rënët për këtë liri që sot e kemi bazament të kësaj lirie. Kemi shumë përkujtime, shumë gjarje të rëndësishme për komin shqiptar, prej demonstratave, po deri tek betejat e lavdishme, edhe sot jemi për betejën e Kabashit, tu të përkujtojmë dëshmorët, të cilët kanë qenë tre, po bën 22 vite nga kjo betejë. Ne duhet të përkujtojmë sakrificën e tyre për lirin tonë dhe do të jemi gjithmonë pranë atyre që kanë dhënë më të shtrejtën e tyre për lirin tonë. Lulzim Kabashi, ish komandanti kësaj brigade, ka folur për lavdinë kësaj betejë dhe tha se me këtë rast kemi humbur tre bashk luftëtar, të cilët tashmë janë heronjët e Kosovës. Kjo betejë ishte njëra nga betejat e lavdishme dhe atë botë ishte sakt e mërkur, si edhe sot, por ne luftuam që kjo liri të jetë edhe me gjakun ton të çmuar të dëshmorëve. Kemi ardhur në përkujtimin e 22 të ngjarjes njërës për betejave të ushtrisë qendrore të Kosovës, e cila u zhvillua në Kabash, ka qenë ditë e mërkurë gjithashtu sikur sot, 22 vjet. Një betejë e lavdishme, një betejë me cilën rast kemi humbë edhe tre dëshmorë, dëshmorin Halim Ametaj, Recep Kukaj dhe Murat Kabashi. Këto ditë, sikur sot, normalisht janë ditë të lavdishme, ditë të cilat ngrisin atë ndjenjën e sinqert për gjithë ata të cilët kanë sakrifiku për lirin që sot nape e gëzojmë. Uroj që edhe në të ardhmen, edhe sot, po edhe në të ardhmen që kjo vepër e tyre sublimet mos harrohet, po të përkujtohet përjetësisht. Isa Berisha, sekretari OVL-s në emër të shoqatave të dalë nga lufta, pohoi se kjo është njëra nga betejat e lavdishme që ne përkujtojmë dhe kështu përkujtojmë vetë lavdinë e luftës për liri. Të përkujtojmë një ndër betejat më të lavdishme të ushtrisë qendrore të Kosovës, e cila ka ndodhur me niste me 17 mars të vitit 1999 në Kabash, duke përkujtuar këtë betejë të lavdishme të ushtrisë qendrore të Kosovës, në jetën kohë, domethënë përkujtojmë edhe këta dëshmorë të cilët u fejuan. Ne si organizatë gjithmonë jemi në këto tubime dhe gjithmonë do të jemi në përkujtim të vlerave të ushtrisë qendrore të Kosovës, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit, lavdi betejës së Kabashit dhe të dëshmorëve të cilët u fejuan. Ju falënderoj. Familjet të dëshmorëve sot ndjehen krenar që patën prindër e baballar që për liri sakrifikuan jetën e tyre. Nisi luftën shqiptare, me ndërmalli ti kujtoj, gjyshim, kusht të harojmë.